Drejtori i OSHE-s Shkodër Arman Zhuka ka hedhur poshtë akuzat e pronarëve të bujtinës e cila u përfshi nga flakët disa ditë më parë në thethë, se shkak i djegës së saj janë bërë problemet me rrjetin elektrik. Ne nuk kemi të drejtë që të operojmë brenda banesave, por bazohemi te certifikata e dorëzuar kur qytetari bën kërkesë për pikën e lidhjes. Dhe për sa kohë ka pikë lidhje me kompaninë, patjetër që ka pas një certifikat nga një kompani private, të cilët kanë të drejtën ligjore që të firmosin dhe të japin të drejtën e një pikës e lidhje. Më vjen shumë keq për çfarë ka ndodhur, por që më vjen akoma më keq që abuzohet kompania në të gjitha rastet, në të gjitha drejtimet dhe në të gjitha aspektet duke dhe përdorur. Ju lutem kujdes për imazhin e kësaj kompanie se po jep gjithçka për të pasur energji, jo vetëm rajonin Shkodër, por gjithë Republikën e Shqipërisë. Luatjet kanë qenë dhe nga ana jon janë marrë masat, kemi bërë më të mirën e mundshme, pjesën ekspertizës nuk e bën kompania OSHE. E bën një kompani tjetër, e cila nxjerr dhe fajtorin, shkaku dhe merr masa kundër tij. Drejtori i OSHE-s Shkodër bëri bilancin aktivitetit të saj gjatë 3 viteve të fundit. Doja ta filloja nga puna që ka bërë kompania, nga rezultatet e dhëna dhe nga përmirësimi i cilësisë së transmetimit të tensionit. Duke parë në tabel, u kam dhënë një informacion që nga 2020 dhe 2022-shin u ka një përmirësim them të mirë dhe të kënaqshëm nga kompania bazuar në punën dhe investimin e saj. Nëse shikojmë aty është një arritje goxha e mirë bazuar në investimet e kompanisë, të cilat janë përkthyer në një vlerë monetare ku në fund fare dalin në vlerën 476 milion lekë të reja.